dhe më pas gashin. Unë po nisi në vazhdim të fjalës së kolegut tuaj, që thotë si ka mundësi, po, ka mundësi, sepse ty në intereson vetëm pushteti. Pra, Edi Ramës intereson, ndoshta edhe këto ngjarjet kriminale që ndodhin, interesojnë që opinioni publik të merret me këto ngjarje dhe mos merret me problemet e tjera të cilët janë korrupsioni, grabitja, dhuna, propaganda, mungesa e demokracisë, kapja e sistemit drejtësisë dhe fatkeqësisht mënyra se si ka vepruar Edi Rama në deklaratat e tij edhe kundër grupeve kriminale që hëngsin kokat të njëri tjetrit, po tregon edhe sot që këto ngjarje i interesojnë. Ju në sapo e hapët emisionin dhatë një panoram lidhë me këto ngjarje kriminale. Situata është shumë e rëndë. Në Shqipëri, situata e rëndë e sigurisë publike ka dalë jashtë kontrollit. Dhe kjo ka dalë jashtë kontrollit me dëshirën dhe me vullnetin e kësaj qeverie. Marrim vetëm dy vrasit e fundit, po plasë të këti biznesmenit, ose falë tre vrasit e fundit, vrasin e nëzënësit 14 vjeqar të djalit të gjyqtarit dhe të biznesmenit. Një analizë të vogël bësh për të tre këto ngjarje, a mund të ishin parandaluar apo jo? Dhe pse ka ndodhur këto ngjarje? E para, marrim vrasin e biznesmenit, një ngjarje e cila ka ardhur për shkak të konfliktit të pronave. A thuhet që nuk e dinte policia që aty kishte një konflikt pronash, konflikti për pronat kishte shumë kohë që ndodhte për ndërtimin e një pallati aty. Po sa konflikte të tjera pronash ka në Tiranë që i kanë grabitur pronat në mënyrë të dhunshme me bandit, nuk paragjykoj rastin konkret, po flas në përgjithësi. Pra, në qovë se policia do ndërhynte për të zgjidhur problemin e këti konflikti, ne nuk do ta kishim në të vrasit. Pra, shikoj se çfarë pasojash kanë sjellë këto ngjarje kriminale, sepse pasojat janë të rënda. Një biznesmen që ka humbur jetën, që ka lënë fëmijët në rrugë, dhe dy të tjerë që janë në burg. Pra dy vëllezër, oficerë policisë bashkë me vëllain e tij që janë në burg. Dhe aq më tepër kur vrasja bëhet nga një punojës policie, që kjo është edhe më e tmerrshme, që punojësi policisë brenda policisë shtetit nuk arrin të zgjidh problemin e konfliktit pronave në rrugë gjyqësore. Pse ndodh kjo? Sepse në Shqipëri nuk funksionon ligji, në Shqipëri nuk zbatohet ligji, në Shqipëri Edi Ramës intereson vetëm mbajtja karrikës pushtetit. E ndërkohë policinë e shtetit nuk e vënë në funksion të detyrës e misionit që ka për të parandaluar krimin, por në funksion të luftës kundër opozitës dhe protestës që ishim DNA për të mbajtur karrikën e tij. Marim rastin e të mërshëm të nëzënsit 14 vjeqarë, se po i marim me rastin më shumë edhe për të kuptuar... Për darkeologjika, sigurisht. Po, po bëjmë një analizë. Vrasje 14 vjeqarë, ishte një vrasje shumë e rëndë e të mërshme që ka për cilë një angst, një terror, një pasiguri të gjdo prind, të gjdo familje shqiptare, të gjdo prind që e ka fëmi në shkollë, që e ka fëmi në rrugë, në punë. Dhe ngjarja mund të ndodhe më se fëmijën edhe zien, po kam përshtypjen ajo që shmerron më shumë është kur zbulojmë si po fshihet, si po manipulohet. Shiko, absolutisht edhe tek parandalimi edhe tek manipulimi. Jo, këto ngjarje parandalon. Ne kemi vota i ka parandaluar këto ngjarje. Por këtu çfarë ndodh? Duke futur mësuesin patronazhist, aty në klasë mësuesi nuk e ka raste për shembull që kanë parë se si fëmijët përdorin drogë dhe nuk e denancojnë dot mësuesin sepse përballen nesër në largohen nga puna, nga drejtori, pse e bëri pra të ditur një problem të tillë. Dhe të mos parandalosh një vrasje një fëmije në shkollë, pra këtu shteti ka dështuar totalisht. Këtu nuk funksionon asgjë. Këtu stafet e sigurisë thjesht janë patronazhistë që marrin rrogën dhe nuk u intereson asgjë. Aq më tepër pastaj të arrin tek policia që si në rastin e Pogradecit apo në rastin e protestës, zoti Dëgjani, policia nuk bëri dallim me deputet qytetar, ju trajtoi të gjithë njësoj, ju dhunoi njësoj. Po se jemi të opozitës sepse urdhrat i ka, edhe un kontaktova dje në gjatë protestës kishin urdhra për këtë gjendin ta shoqëronin, ta arrestonin, ndërkohë që e drejta për të protestuar
përvalon mbi të gjithë drejtat tjera. Dhe di që ka një nenë në kodin penal, në qovë se më pengon mu, qovë policia të protestoj mba përgjësi ligjore, përgjësi penale, sepse qytetarët ne kemi të drejt të protestojmë. Aq më tepër kundër kësaj qeverie që është një qeveri e korruptuar, e lidhur me krimin, që ka kapë sistemin e drejtësisë. Çfarë duan qytetarët? Duan të drejtën. A e marrin sot të drejtën qytetarët? Absolutisht. 15 vjet shkon një çështje qoftë civile, prandaj njerëzit kalojnë dhe në gjysmë kur nuk funksionon drejtësia. Absolutisht e qartë. Nuk funksionon sistemi. Ndërkohë, nëse më lejoni të kaloj vetëm një sekondë.